Skan dhe kafe me emisionin tonë aktual. Po, përshëndetje të gjithëve që po na ndjekin në këto momente. Si zakonisht ne do të analizojmë, bashkëbisedojmë dhe për pak ditë sigurisht për demarkacionin, ratifikimin e tij nga Kuvendit i Kosovës për shënimin e vijës kufitare me malin e zi, por jo vetëm për këtë, e kemi edhe një temë tjetër interesante, ndoshta jo shumë të eksploruar në Kosovë, që ka të bëjë me javët e frankofonisë në vendin tonë. E për këtë? Dhe të ftuar sot aktual me ne është ambasadori i Francës në Kosovë, Didier Chabet. Monsieur Chabet, bienvenue au Actual. Bonjour Arbrecha, bonjour Gergi, je suis très heureux d'être là ce soir, ce matin. Mirë dita Arbrecha, mirë dita Gjergj, jam shumë i lumtur i gëzuar që jam sot këtu me ju. Para se t'ja nisim, si që kemi në zakonin tonë në emision për zakonin shqiptare, misafirin të qerasim me një kafe, apo me ndo një pije tjetër? E kemi në kuadrë të mikpritjes. Po? A macchiato. Macchiato. Nderum. Macchiato. Ndërkohë që ne bëjmë porosin, atëherë ftoj regjin që ta lëshojmë një kronikë e cila flet për procesin e vizave. Po, se cila rrugë duhet kaluar për të mbritur tek procesi i liberalizimit të vizave, pra tek lëvizja e lirë. Pas ratifikimit të marrëveshjes së demarkacionit me malin e zi, Ministria e Integrimit Evropian Dorata Hoxha ka treguar procedurat që duhet të ndjekin institucionet e BE-s për heqjen e vizave. Ajo ka thënë se procedurat do të mund të marrin kohë deri në 6 muaj, duke u bazuar në praktikat e vendeve të tjera. Hoxha ka shprehur optimizmin e saj që brenda këtij viti kosovarët do të mund të lëvizin lirshëm për në vendet e Bashkimit Evropian, pasi Kosova i ka përmbushur detyrat e saj. Tani institucionet e Kosovës kanë përfunduar detyrat e veta dhe përgjegjësia është gjithashtu në anën e institucioneve të Bashkimit Evropian për të marrë hapa institucional në afat sa më të shkurtër kohor. E procesi liberalizimit të vizave duhet të kalojë nëpër këta hapa. Fillimisht Komisioni Evropian do të bëjë vlerësimin nëse Kosova ka përmbushur kushtin për luftimin e korrupsionit. Nëse vendimi është pozitiv, atëherë rekomandimi për liberalizim të vizave dërgohet në Këshillin e Ministrave, ku kërkohet shumicë e kualifikuar dhe në Parlamentin Evropian. Kjo do të thotë se mosnjoja nga 5 vendet anëtare nuk paraqet problem. Votimi eventual në favor të rekomandimit duhet të publikohet në gazetën zyrtare, me që rast edhe hyn në fuqi. Hoxha po ashtu ka thënë se Kosovës i mbetet që më shumë për kushtim të kryej edhe detyrat e tjera siç janë luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar. Janë shenjëzuar 39 raste, janë ngritur 30 aktakuza, 23 raste janë në shkallë të ndryshme të shqyrtimit gjyqësor, 7 raste janë përmbyll në formë të vendimit të prerë. Vlerësimi jonë është që për qëllime të liberalizimit të vizave, kriteri i luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka shënuar progres të mjaftueshëm, por presim edhe vlerësimin final nga institucionet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë shefja zyrës së BE-s Natalia Apostolova dhe shefat e misioneve të BE-s në Kosovë, në një deklaratë të përbashkët për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me malin e zi, ju kanë bërë thirrje udhëheqësve të vendit që tani të përqendrohen në luftimin e krimit dhe korrupsionit. Tash vëmendja duhet të përqendrohet në forcimin e rezultateve të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Presim që të gjitha palët të vazhdojnë punën e madhe dhe përpjekjet për përmbushjen e kriterit të mbetur për liberalizimin e vizave dhe për avancimin e perspektivës evropiane të Kosovës, thuhet në deklaratë. Jemi kthyer sërish dhe tani do të vazhdojmë bisedën tonë, të vazhdojmë me pyetjet. Zoti ambasador, na tregoni tani pas këtij lajmi për ratifikimin e demarkimit të kufit me malin e zi. Së pari, çfarë do thotë kjo për Kosovën dhe qytetarët e saj dhe si e shihni tani lëvizjen e Kosovës drejt rrugës saj evropiane? Monsieur l'ambassadeur, après la ratification de l'accord frontalier, comment est-ce que vous voyez les processus concernant la libération des visas après la ratification de l'accord frontalier? Écoutez, d'abord, la ratification de cet accord a évidemment été une étape essentielle, attendue par toute la population du Kosovo.
Spari, ratifikimi I marrëveshjes kufitare ka qenë diçka që është pritur një gjatë, një proces dhe është pritur nga gjithë popullata e Kosovës. C'était une étape dans l'intégration européenne du Kosovo, c'était également une étape dans son intégration régionale avec un pays ami qui est le Monténégro. Është një etapë në kuadër të integrimit evropian të Kosovës dhe vetëm kaq është në kuadër të integrimit rajonal të Kosovës, sepse është fjala për një vend mik fëqinj siç është Malizi. En ce qui concerne la libéralisation des visas, il est maintenant possible d'avancer. Vous savez qu'il y a une deuxième condition qui est que le Kosovo fasse preuve de progrès dans la lutte contre la corruption et le crime organisé. Është një, domethënë është përmbushur një kriter, ka mbetur një kriter tjetër që është fjala për luftën kundër korrupsionit, I cili kriter është në proces të sipër të përmbushjes. Mais la Commission est déjà en train de travailler avec le ministère de la Justice du Kosovo pour évaluer ces progrès. Komisioni Evropian është duke punuar me institucionet e Kosovës, me Ministrinë e Drejtësisë dhe institucionet tjera për të bërë evaluimin e asaj se në çfarë shkallë është përmbushur ky kriter. Avec un certain nombre de cas qui sont suivis par l'Union européenne. Në këtë proces bën pjesë edhe disa raste të drejtësisë që janë duke u ndjekur, duke u përcjellur nga ana e Bashkimit Evropian. Mais il suffit dans les semaines et les mois à venir que la justice du Kosovo fasse bien son travail. Por mjafton që në muajt, javët dhe muajt e ardhshme që drejtësia e Kosovës ta kryej ashtu si duhet punën e vet. Que les procureurs poursuivent les infractions. Në mënyrë që prokurorët të bëjnë punën e vet, të bëjnë përndjekjet e nevojshme kundër atyre që kanë bërë korrupsion dhe krime. Que les juges appliquent la loi en toute indépendance. Si dhe gjyqtarët ta bëjnë ta kryjnë punën e vet në mënyrë të krejtësisht të pavarur. Dans les cas de corruption et de crime organisé. Në për gjitha rastet e korrupsionit të krimit organizuar. Si c'est bien le cas, nul doute que l'évaluation de la Commission sera positive. Nëse është kështu, atëherë nuk ka asnjë dyshim se edhe vlerësimi I përmbushjes së këtij kriteri do të jetë krejtësisht pozitiv. Alors, en termes de procédure, il faut pour qu'il y ait une décision de libéralisation des visas que celle-ci soit proposée au Conseil européen. Nëse përket procesit, procedurave, duhet që gjithçka të kalojë përmes Këshillit Evropian, është Këshilli Evropian ai që merr vendime. Il y a des conseils ce que l'on appelle du premier semestre de l'année. Janë këshillat që mbahen, domethënë mbledhjet e Këshillit Evropian që mbahen në semestrin e parë të vitit. Et les conseils du second semestre. Janë gjithashtu edhe këshillat që mbahen në kuadër të semestrit të dytë. Qui ont plutôt lieu début décembre. Ajo mbledhje mbahet zakonisht në fillim të muajit dhjetor. Vous voyez que nous sommes fin mars. Dhe tash po shihni se jemi në muajin mars. Donc en termes simplement de procédure, si toutes les évaluations sont positives, ça peut être un peu juste pour les conseils de la fin du premier semestre de cette année. Pra, me që jemi në muajin mars dhe në kuptimin e procedura do të jetë pak e vështirë që të arrihet ajo mbledhja për muajin qershor, domethënë për semestrin e parë dhe që të merret vendim nga Këshilli Evropian në kuadër të semestrit të parë, domethënë mbledhja që mbahet në qershor. Mais tout à fait possible, si les choses avancent bien, pour les conseils du second semestre de cette année. Por është krejtësisht e mundur që të marrë vendimin Këshilli Evropian ta marrë një vendim pozitiv për liberalizimin e vizave në mbledhjen që ta mbajë në fund të semestrit të dytë, domethënë në dhjetor. Donc le mouvement vers la libéralisation des visas est reparti. Pra vetë lëvizja, sa I përket lëvizjes së liberalizimit të vizave ka filluar dhe është në zhvillim të sipër. Et c'est ce que tout le monde attend. Dhe gjithë presin këtë. Et je suis optimiste et je pense et j'espère que les conditions seront remplies pour qu'une décision soit proposée au Conseil avant la fin de l'année. Dhe unë jam optimist, gjitha kushtet, kriteret do të plotësohen dhe se Këshilli Evropian do të japë një mendim pozitiv për liberalizimin e vizave ka fundi I vitit.
Dhe kjo pastaj si procedurë gjesh besoj që nuk do të marrë shumë kohë. Po, procedura është, si që tha edhe ambasadori, janë disa vlerësime që bëhen, po para se dalim të procedura, kisha pas dëshirë të pyes ambasadorin, kur theni me disa vlerësime të kushteve, na tregoni pak ndoshta në kontekstin teknik, si shkon kjo? Technique, en concernant l'évaluation des critères, comment ça se passe? L'évaluation des critères techniques. Alors, les critères font l'objet d'une évaluation. Vous savez que la décision de libération des visas est prise par les États membres, donc qui, dans le cadre des conseils. Pra, s'pare në kuptimin teknik, vendimet merren nga vendet anëtare të BE-s. Et que cette décision est préparée par la Commission qui fait une évaluation. Por ky vendim përgatitet nga Komisioni Evropian, i cili e bën edhe vlerësimin. Donc aujourd'hui, c'est à la Commission de préparer la décision qui ensuite pourra être soumise aux États membres. Por në rënd të parë është fjalë te Komisioni Evropian, i cili e përgatit një lloj vlerësimi dhe ua propozon vendeve anëtare. Ce que l'on évalue, c'est pas évidemment le fait d'avoir résolu le problème de la corruption et du crime organisé, qui est quelque chose qui est un travail de très long terme, mais c'est la capacité du Kosovo à montrer des progrès dans ce domaine. Kur flasim për luftimin e korrupsionit, të krimit të organizuar, është edhe për një proces. Dhe kur bëhet vlerësimi i luftës dhe i përparimit që është bërë, në fakt vetëm është vlerësimi i përparimit që është bërë në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Prandaj është një proces i cili zgjat. C'est pour ça que si la justice fait correctement son travail, la Commission sera en mesure de présenter une évaluation positive rapidement. Dhe nëse drejtësia në Kosovë bën në mënyrë të drejtë dhe siç duhet punën e vet, atëherë edhe Komisioni Evropian do të mund ta bëjë një vlerësim pozitiv të këtij kriteri. Megjithatë, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, krimit të organizuar dhe korrupsionit është një luftë konstante, nuk ka fillim dhe përfundim. Ajo duhet vazhdoj edhe pas liberalizimit. Donc il s'agit d'un processus qui est continu parce que même après la libération des visas, il faut lutter contre le crime organisé et la corruption. Absolument, c'est pour ça que je dis que c'est un processus de long terme. Ce que maintenant la Commission va évaluer, c'est si le travail est bien engagé. Po, absolutisht, keni drejt kur thani ashtu që thash edhe unë se është një proces që vazhdon, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, por është fjala për stadin dhe nivelin e realizimit të këtij kriteri, domethënë dhe mënyrën se a janë kryer detyra deri në këtë periudhë caktuar që po flasim. Duke qenë se e kemi kohën relativisht kufizume, ta prekim edhe temën e dytë, faleminderit për pjesën e parë. Pjesa e dytë, frankofonia në Kosovë, javët e frankofonisë. Na tregoni pak çka nën kupton kjo nga konteksti kulturës suaj frankofonisë. Javë, çfarë kanë parë qytetarët e Kosovës gjatë këtyre javëve? On voit, ils sont en train de suivre pendant ces semaines de la francophonie. Alors, pendant les semaines de la francophonie au Kosovo, on essaie d'offrir les choses les plus variées possibles. Gjatë javëve të frankofonisë, po përpiqemi që të ofrojmë publikut dhe Kosovës, domethënë tema ndër më të larmishmet. Nous avons de la poésie, nous avons des spectacles d'enfants, nous avons un festival de cinéma du film policier. Ndërto kemi poezi, festivale të ndryshme, është edhe festivali i filmit frankofon. Nous avons eu hier soir deux concerts, un de rock canadien francophone. Dje mbrëm vërtet kemi pasur dy koncerte, njëri ka qenë një rock grup kanadez. Et un de jazz suisse. Tjetri ka qenë një grup i jazzit zviceran. Cela va continuer bien sûr encore avec différents événements, notamment la gastronomie. Nous faisons venir un chef français qui va travailler ici avec les jeunes qui apprennent ici l'hôtellerie, avec des chefs kosovars dans un certain nombre de grands hôtels du pays. Pjesa tjetër e frankofonisë është gastronomia. Gjatë ditëve të ardhshme do të jetë një krye kuzhinier francez i cili do të vijë në Kosovë. Ai do të punojë edhe me nxënës të hotelerisë të turizmit, po do të punojë edhe me shefat të kuzhinave në përgatitjen e menyve të ndryshme, do ta mbajë edhe një trajnim, domethënë me gjithta, edhe me nxënës, me student, po edhe me shefa të kuzhinës lidhur me menyn dhe gastronominë franceze.
Et nous avons aussi des conférences académiques à l'université, donc un panel d'activités très variées. Ndër të tjera ka pasur është mbajtur një konferencë në universitet lidhur me studimet në Francë, domethënë është fjalë për një program të mjaft të larmishëm. Të kulturës franceze. Francophone. Kjo nuk organizohet vetëm nga Franca, por me sa di unë edhe nga Zvicra, Belgjika, Kanadaja dhe Franca. Na tregoni pak për konceptin e frankofonisë, sepse shembull po marrim gjuhën shqipe, gjuha shqipe flitet në 4-5 shtete, ndoshta mund ta ndjekim edhe ne një koncept ngjajshëm për noi albanofoni ose ku ta di unë. Ce serait une très belle initiative. La francophonie, c'est 85 pays. Il y a à peu près 280 millions de personnes dans le monde dont le français est la langue principale. C'est la 6e langue dans le monde et la 2e la plus apprise. Avec 120 millions de personnes qui apprennent le français dans le monde. Mais ce que l'on ne sait pas, c'est que c'est aussi une organisation politique, d'abord, dont les buts est de promouvoir la démocratie et les droits de l'homme dans le monde. Donc il y a une instance politique, les sommets de la francophonie auxquels le Kosovo participe, parce que le Kosovo est pays observateur de la francophonie. Kosova është anëtare vëzhguese për vitin 2014 të Organizatës Ndërkombëtare e Frankofonisë. Le Kosovo a l'intention de présenter sa candidature, donc, et ce sera peut-être pour le prochain sommet de la francophonie qui aura lieu en Arménie. Në fakt, Kosova është duke u përgatitur dhe ka ndërmend, domethënë, po përgatitet për ta bërë antarësimin e plot që do të mbahet në samitin e ardhshëm që mbahet në Armeni. Duhet haruar se edhe marrëdhëniet themi ashtu Kosovës dhe Francës dhe falimet e kanalit turqe, ka një mirë që Kosova është duke përgatitur të bëhet pjesë e kësaj organizate politike të frankofonisë. Por megjithatë, meqense po flasim për gjuhën, e kemi edhe shkrimtarin e njohur shqiptar, i cili është Ismail Kadarea, i cili ka bërë një inkulturim atje. Doja ta pyesja ambasadorin si e sheh këtë, a ka gjasa që edhe shkrimtar të rinj nga Kosova, shembull, të shkojnë në rezidenca letrare në Francë dhe të mësojnë nga kultura e gjerë franceze, jo vetëm në film, në teatr, poezi, po në tërësi dhe në artet e bashkëkohore. Diet kultura, trashëgimia kulturore e Francës. La France a été toujours ouverte à la culture albanaise. Le plus grand écrivain de langue albanaise, Ismail Kadare, vit très largement à Paris. Pra, Franca në vërtet ka qenë çdo herë hapur për kulturën shqiptare. Shqiptarë më njohur shqiptar, domethënë që një kohë gjatë jeton në Paris. Et outre Ismail Kadare, au dernier salon du livre, il y avait un stand kosovar au salon du livre de Paris. Përveç kësaj, domethënë në panelin e fundit të librit që është mbajtur vikendin e kaluar në Paris, ka qenë i hapur një stand i librave i Kosovës, domethënë me shtëpitë botuese të Kosovës. Et il se trouve qu'il y a eu un contact entre notre Premier ministre, M. Edouard Philippe, et l'éditeur kosovar, M. Bouzoukou. Aty ka pasur një takim në mes kryeministrit të Francës, Edouard Philippe, edhe botuesit nga Kosova, që është Bouzoukou. Et j'espère que c'est un très bon signe pour le développement de la culture kosovare en France et de la culture française au Kosovo. Dhe kjo është një shenjë e mirë e zhvillimit të kulturës, domethënë edhe marrëdhënieve në aspektin kulturor në mes të Francës dhe Kosovës.
që ka një këshill e mirë dhe një shembull për ta ndjekë në frankofoni. Ndoshta mund edhe institucionet tona të organizojnë diçka që ka të bëjë me gjuhën shqipe në 4-5 vende të rajonit. E pa diskutueshme dhe ato minuta që patëm të rezervuara erdhën gati se nga fundi tani është momenti ndoshta edhe pak. Kemi kohë edhe një 5 minuta të vazhdojmë me intervistë. Po. Si do t'i definonit marrëdhëniet Kosovë-Francë? Së fundmi edhe presidenti i Kosovës e ka dekoruar kryeministrin në vendit tuaj. Na folni pak në këto minuta që na kanë mbetur për marrëdhëniet mes dy vendeve. Comment vous les voyez entre les France et le Kosovo? Dernièrement, le président kosovar a décerné des médailles aux autorités françaises. Oui, je crois que ce geste du président témoigne de la grande qualité, de l'ancienneté des relations entre la France et le Kosovo. Vous savez qu'aux côtés des États-Unis et du Royaume-Uni, nous sommes intervenus militairement pour mettre fin à la guerre au Kosovo. Kjo është një domethënë se vetë fakti që janë dhënë medalje dhe mirënjohje për autoritetet franceze, në fakt Franca edhe me aleatet e vet ka intervenuar gjatë luftës në Kosovë dhe ka dhënë kontributin e saj. Nous avons été aussi le deuxième pays à reconnaître l'indépendance du Kosovo. Kemi qenë ashtu edhe vendi i dytë që ka njohur Kosovën. Mais ces relations qui sont très bonnes, maintenant, pour moi, doivent être des relations de partenariat. Por këto marrëdhënie që kanë qenë shumë të mira, mendoj se duhet të jenë tani të jenë marrëdhënie të partneritetit mes dy vendeve. De coopération entre deux pays, la coopération entre deux pays doit aller dans les deux sens. Dhe bashkëpunimi mes dy vendeve duhet të jetë i dy anshëm. D'égal à égal. Të dy palët të barabarta. Et c'est comme ça que nous devons comprendre dans l'avenir les relations entre le Kosovo et la France. Dhe në këtë mënyrë ne duhet të shohim në të ardhmen marrëdhëniet mes të Kosovës dhe Francës. Ne pas oublier qu'elles sont fondées sur l'amitié. Duke mos harruar se këto marrëdhënie janë në themelin e miqësisë, janë bazuar në miqësi. Mais les construire comme un partenariat. Por duhet të ndërtohen si partneritet. Et à terme, ce partenariat sera bien sûr dans le cadre de l'Union européenne, nous l'espérons tous. Dhe këto si pikësynim të fundit kanë, si objektiv kanë edhe partneritetin brenda Bashkimit Evropian ku shpresojmë të gjithë se edhe Kosova do të jetë. C'est ce que l'Union européenne a reconnu le 6 février en incluant le Kosovo dans sa stratégie d'élargissement. Këtë gjë e ka konfirmuar, e ka njohur vetë Bashkimi Evropian përmes strategjisë që e ka publikuar me 6 shkurt vit kaluar të këtij viti. Do shkëputemi këtu për ta dëgjuar të lidhur me motin, me studion e RTK-s. E lutim Rezin që të na lidh me Florinën. Përshëndetje Gjergj, përshëndetje Arbresha. Përshëndetje Florina dhe për ty. Sot jemi në ditën e 3 të pranverës, por sërish vazhdojmë të kemi mot të ftoftë. Po. Me sa duket ende se ka kthy borxhin aty në 3 ditëve. Po. Sigurisht që mëngjesin e Atë Florina e kishim populuar. Na tregoj çfarë do të jetë parashikimi i motit për sot. Po Arbresha, mëngjesin e sotëm gjithë vendi u mbulua nga shtresa e bardhë dhe borës, kështu që edhe temperaturat kanë rënë në mënyrë drastike. Rreshtet e borës do të vazhdojnë edhe gjatë ditës, por me intensitet më të vogël. Temperaturat minimale kanë lëvizur mes -3 deri në -1 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës parashihet të lëvizin ndërmjet -1 deri në 0 gradë Celsius. E gjatë fundjavës mund të thuhet se nuk do të ketë stabilizim të motit dhe periudha me diell, por nuk do të përjashtohet mundësia edhe përreshje të shiut. Ky ishte parashikimi i motit për ditën e sotme. Linja për ju Arbresha. Faleminderit Florina, spaku kemi një lajm të mirë që ndoshta do të fillon të rregullohet moti dhe të ngriten temperaturat. Po, pikërisht. Edhe pak kohë kemi para se të lidhemi me prezantuesin e lajmeve. Derisa të bën gati ata sepse shfrytëzohet njëjtë studio, ne do të kalojmë një pyetje kam për fund, është një pyetje shumë modeste, por desha të di, aty ta kemi mbështetjen e Francës sa i përket liberalizimit, pasi që do të votojnë shtetet një nga një. Comme étant donné que les pays votés, tous les pays de l'Union européenne vont voter contre la libération des visas, est-ce que la France va soutenir, sera en faveur de la libération des visas?
Je crois que la France a souscrit en 2015 à la perspective de libéralisation des visas qui a été offerte au Kosovo. Në fakt Franca ka qenë ndër vendet që ka mbështetur liberalizimin e vizave që nga atëherë kur është ofruar liberalizimi i vizave në 2015. Donc le contrat est clair et nous attendrons, comme je l'ai dit, le rapport de la Commission. Mais pour nous, le Kosovo est un pays ami qui a une perspective d'intégration européenne. Je crois que tout est dit là-dedans. Për ne është gjithçka e qartë, në fund por mbarë nga raporti i Komisionit Evropian dhe besoj që gjithçka është e qartë sa i përket qëndrimit të Francës lidhur me liberalizimin e vizave. Franca është në favor të liberalizimit të vizave. Kuptohet në kuadër të përmbushjes së kushteve. Tani besoj që erdhi koha që të kontaktojmë me Njomzën. Po, me Njomzën, për të parë çfarë lajme ka përgatitur kolega jonë Lindita Azizi për edicionin e lajmeve të orës 10. Po. Përshëndetje Njomza. Përshëndetje për ty Arbresha dhe Gjergji, po ashtu edhe për Azdrenin i cili sot është në regji. Kafja po mungon sot një premtim javës kaluar, por tash bën 2. Patjetër Njomza. Atëherë ju njoftoj se dita e sotme është e ngjeshur me zhvillime politike, ekonomike e sociale. Lajm kyç mbetet dialogu politik në nivel presidentësh në Bruksel, ku tashmë kemi informacionet se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka filluar takimet në Bruksel. Për mëtej, Kuvendi i Kosovës sot vazhdon seancën plenare ku do të voton rekomandimet nga interpelanca e kryeministrit të vendit Ramush Haradinaj sipas kërkesës së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje lidhur me vdekjen e aktivistit Astrid Dehari. E ndër lajme tjera që ka shqetësuar qytetarët e vendit ton vazhdon edhe sot të mbetet skandali me mishin e prishur, çështje kjo që pritet të bëhet debat parlamentar i kërkuar nga disa deputet. Pra, për këto dhe lajme të tjera mund të na ndiqni në edicionin e zgjeruar që fillon pas pak minutash. Linja për ty, Arbresha dhe Gjeçi. Patjetër Njomza, faleminderit. Erdhëm pranë në fund të emisionit, Monsieur Didier Chabert. Très beaucoup, merci pour l'interviste aujourd'hui. Merci à vous, merci Arbresha, merci Gjergji. C'était un plaisir d'être avec vous et avec les téléspectateurs ce matin. Ka qenë një kënaqësi të jem me ju sot edhe me të shikuesve juaj. Kënaqësia ishte jona, faleminderit. Faleminderit shumë. Kjo ishte e tëra për sot. Ne ju dëshirojmë një fundjavë të këndshme dhe takohemi të hënën. Jemi të hënën. Mirëpafshim.